अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन्अमत अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वाता बल अह्याउन इन्दा रब्बिहिम युर्ज़क़ून। फ़रीहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़्लिही वयस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम यल्हक़ू बिहिम मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन व अन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुमिनीन। अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि वर्रसूले मिन बादि मा असाबहुमुल क़र्ह लिल्लज़ीना अहसनू मिनहुम वत्तक़ौ अज्रुन अज़ीम। अल्लज़ीना क़ाल लहुमुन्नासु इन्नन्नास क़द जमऊ लकुम फ़ख्शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना वक़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इन आयात का तर्जुमा है कि और जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल किए गए Përkthimi I këtyre ajeteve është: बल्कि वो तो जिंदा हैं, kurse si mos I quani të vdekur që janë vrarë në rrugën e Allahut, रिज़्क़ अता किया जा रहा है। jo ata janë të gjallë, बहुत खुश हैं इस पर जो duke अल्लाह ने अपने फजल से u ushqyer te Zoti I tyre. और वो खुशखबरियां Ata janë të gëzuar पाते जाने वालों के për मुताबिक çfarë जो Zoti u ka dhënë nga dhuntit e tij, कोई खौफ नहीं हो। dhe gëzohen edhe për ata që ende nuk u janë bashkuar वो e अल्लाह që kanë mbetur pas tyre, sepse nuk do të friksohen dhe nuk do të pikullohen. कि अल्लाह Ata gëzohen me dhuntit dhe mirësitë e Allahut, sepse Allahu nuk u ahum shpërblimin besimtarve. बाद इसके Për ata që morën plagë të rënda pasi ju përgjigjen thirrjes së Allahut,
dhe të dërguarit të tij, इख्तियार किया बहुत बड़ा dhe për ata që kanë bërë të mira जिनसे e që i friksohen Allahut, कि तुम्हारे ka shpërblim të madh, लोग इकट्ठे हो गए हैं të cilëve njerëzit u thanë, तो इस बात shumë njerëz po mblidhen kundër jush, prandaj friksohuni. हमें अल्लाह का Atëherë kjo gjë और क्या ही u ashtoi atyre besimin dhe thanë, neve na mjafton Allahu, ai është पाकिस्तान में mbrojtësi më i miri. और उनके Në Pakistan, तहत sidomos बाज dhe në ndikimin e tij edhe në disa vende të tjera, मुल्ला qeveritë dhe hoxhallarët mendojnë हिंदियों के खिलाफ कानून बना që duke hartuar ligje kundër ahmedianëve, महरूम करके duke i privuar ये हुकूक इंसान nga të drejtat e tyre qytetare, को उसे पुष्ट duke shkelur të gjitha ligjet për t'i përndjekur e për t'i persekutuar ata, duke lënë të lirë të gjithë njerëzit e egër për të vrarë ahmedianët, खुली छुट्टी देकर mendojnë se mund të asgjësojnë ahmediatin. कर देंगे लेकिन ये इनकी भूल है Por अहमदियत ata vetëm po gabojnë. के हाथ का लगाया हुआ वो पौधा Ahmediati është një pemë që është mbjellë nga dora e Zotit, जिसके dhe asnjë përpjekje nga njerëzit nuk mund ta asgjësojë atë. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Sepse Zoti vetë ka paralajmëruar për parparimin e tij dhe për lulëzimin e tij. Mesiu i premtuar al-Islam kishte marrë një shpallje në këtë fjalë: Bushra laka ya Ahmadi, anta muradi wa ma'i, gharastu laka qudrati biyadi. तू मेरी मुराद Do të thënë, o Ahmedi im, और मेरे साथ gëzohu, sepse ti je synimi im dhe ti je me mua. Me dorën time kam mbjell pemën tënde. जमात को खत्म करने की इंसानी Pra- कोशिशें तो बेशक हैं और रही Përpjekjet e tilla për të asgjësuar xhamatin इन Ahmedia कोशिशों से do të vazhdojnë, जमात अहमदिया por nga këto përpjekje जब ये इल्हाम हुआ xhamati Ahmedia nuk mund të asgjësohet. मसीह मौद अलैहिस्सलाम Kur Mesiu premtuar al-Islam mori këtë shpallje, जिन्होंने आपकी बैत atëherë हासिल किया ai kishte shumë pak njerëz अल्लाह ताला के वादे को të पूरा cilët करते हुए e kishin pranuar, kishin bërë bejt në dorën e tij. कि जमात अहमदिया दुनिया के Sot ne shikojmë se si është përmbushur kjo profeci dhe kjo shpallje. मुखलसीन की Xhamati musliman ऐसी Ahmedia जमातें कायम हो चुकी është हैं përhapur कि जिनको në देखकर 200 vende të botës. क्या Kaq shumë Ahmedian të sinqert janë bërë आज तक की që mahnitesh kur i sheh ata. बावजूद मुखालिफिन की Tani, तमाम तर कोशिशों a është e mundur हुकूमतों का भी që किरदार है gjithë ky përparim इंसानी कोशिशों से हो सकती है nga fillimi e gjermësot të jetë bërë nga dora e njeriu, अहमदियत की सच्चाई edhe pse नहीं होनी चाहिए gjatë gjithë kohës kundërshtarët me të cilët kanë bashkëpunuar edhe qeverit और kanë qenë të zënë për të asgjësuar atë. आंखों पर तासुब की पट्टी ना बंधी हो Vetëm ky argument duhet të jetë i mjaftueshëm për मसीह मौद vërtetësinë e këtij xhamati. Vetëm nëse dikush ka pak logjik कि बाद dhe nuk niset nga paragjykimi për ta कह देते हैं kuptuar कि këtë. खुदा ताला ने बताया है ख्वाब में Edhe Hazrat Mesiu premtuar al-Islam e ka përmendur këtë, कि मिर्जा साहब झूठे हैं që disa njerëz ngrihen dhe thonë se Zoti i ka njoftuar përmes ndonjë ëndre कि वो भी कहते हैं ose kanë marrë ndonjë shpallje që sipas tyre thotë që Mirza Sahibi është gënjeshtar. और इस्लाम Madje edhe nga fe të tjera ishin ngritur disa njerëz kundër Mesiut të premtuar, लेकिन बेशुमार që deklaronin se Zoti u ka thënë se feja e tyre është e vërtetë dhe feja islame, और वो इस दुआ Nauzubillah, कहते हैं është një fe e rreme. हमें खुदा ताला ने बताया है हमारी Hazrat Mesiu रहनुमाई premtuar al-Islam thotë कि इस se शख्स का por ka plot njerëz të होने का tjerë दावा सच्चा që kanë bërë bejt në dorën time, të cilët dëshmojnë që Zoti i ka udhëzuar dhe Zoti u ka thënë që Mirza Sahibi është i vërtet रहनुमाई के në जरिए deklaratën e tij të Mesiut të premtuar. और इस ज़माने में Madje गवाह है edhe sot आदम पेश करते qindra njerëz bëhen ahmedian, pikërisht duke u udhëzuar në këtë mënyrë. हैं कि अल्लाह ताला ने Pra, रहनुमाई फरमाई। duke parë në një ëndër të bekuar हज़रत e मसीह të मौद tjera. अलैहिस्सलातु वस्सलाम Jemi dëshmitar për këtë. ने
Shumë ngjarje të tilla ju kam treguar, madje disa nga ju që jeni të pranishëm këtu janë prej tyre të cilët Zoti vetë i ka udhëzuar. Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam sqaron që Zoti nuk mund të jenë më shumë se një. Edhe nuk është e mundur që ai dikujt t'i thot një gjë dhe dikujt një gjë tjetër. Nuk është e mundur që ai t'i udhëzojë njerëzit në drejtime të ndryshme. Mesiu premtuar alayhis salam tha se ky problem ka një kriter, nëse dikush dëshiron ta vlerësojë atë. Dhe unë do t'i tregoj se çfarë është ai kriteri. Ju duhet të shikoni se çfarë thot vepra e Allahut. Ëndrat pas kanë parë njerëz nga të dyja palët, por duhet të shikoni se çfarë thot Zoti përmes sjelljes së tij. Kur do ta studioni këtë, atëherë do ta dëshmoni që dëshmia praktike e Zotit është për vërtetësinë e xhamatit musliman Ahmedia. Sot, i gjithë xhamati është mbledhur në dorën e kalifatit. Në vetvete është një dëshmi shumë e madhe e sjelljes së Zotit me këtë xhamat. Antarët e tij që sakrifikojnë jetën, pasurinë dhe gjithçka në rrugën e Zotit me vetmuhim të shkëlqyer, gjë që pranojnë edhe të tjerët. A nuk është një dëshmi praktike prej Zotit të Madhërisëm, i cili na lidhi zemrat dhe na bashkoi në një dorë dhe na dha vullnetin për të duruar të gjitha mizoritë dhe kundërshtimet e botës. Pra, fuqia e xhamatit, përhapja dhe përparimi i tij nuk mund të ndalen nga përpjekjet e kundërshtarëve. Çdo jetë që flijohet për Ahmediatin, për shahadetin, për dashurinë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të qenë rob i Zotit dhe vetëm i Zotit, deklaron me të madhe, pra çdo jetë që flijohet në këtë mënyrë deklaron me të madhe duke u thënë kundërshtarëve që intrigat tuaja, planet tuaja, kundërshtimet tuaja nuk mund të ndalin përparimin e xhamatit musliman Ahmedia. Në historinë e xhamatit musliman Ahmedia, me martirizimin e Hazrat Maulvi Abdurrahman Sahibit dhe Hazrat Sahibzada Abdul Latif Sahibit, kishin filluar sakrificat e jetës. Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam, duke përmendur martirizimin e Sahibzada Abdul Latif Sahibit, tha: martiri i ndjerë me jetën e tij i dha një shembull xhamatit tim. Të cilit në të vërtet i nevojite ndonjë shembull i lartë i tillë. Pastaj Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot: mira falëndrime i takojnë Zotit, që ndër antarët e xhamatit ka edhe të tillët, të cilët me zemër të pastër e pranuan xhamatin dhe u bën gati për të përballuar çdo lloj dhimbje në këtë rrugë. Por shembullin që paraqiti ky burr, domethënë Sahibzada Abdul Latif Sahibi, pra shembullin që paraqiti ky burr, thot Zoti i mundsoft të gjithë antarët e xhamatit të kenë besimin dhe qëndrueshmërinë e tillë. Zoti i Madhërisëm e pranoi lutjen e Mesiut të premtuar alayhis salam dhe shumë njerëzve të xhamatit u dha atë qëndrueshmëri me të cilën ata dhanë jetët e tyre sa herë që në erdhi një kohë e tillë. Vazhdimsinë e martirizimit më së shumti e kanë mbajtur Ahmedianët e Pakistanit dhe qindra nga ata janë sakrifikuar deri tani. Çdo martir tregoi zjarminë e besimit dhe të qëndrueshmërisë. Çdo martir i xhamatit ka një ngjyrë të veçantë, me të cilën ai dhuroi jetën në rrugën e Zotit. Këtu përfshihen edhe martirët
लेकिन बाज़ e Indonezisë, edhe dëshmorët e Indisë, edhe të vendeve të tjera. Por nga njëherë disa dallohen. 1974 में 30-35 अहमदी जमात अहमदिया Në vitin 1974, में शहीद किए गए थे 30 apo 35 Ahmadian ऐसी u martirizuan gjatë konflikteve të ngritura kundër xhamatit. शहीद किया गया Disa u martirizuan në mënyrë shumë mizore. किया गया Babai dhe djali u martirizuan nga një shtëpi. बेटे के सामने बाप को Para babait e lëndonin djalin e tij dhe anasjelltas, कहा जाता था duke dhe u kërkohej që ata të ktheheshin nga Ahmediati. और ये सब कुछ सिर्फ लोग Të gjitha këto नहीं बल्कि वहाँ की पुलिस nuk bënin vetëm njerëz सामने खड़ी तमाशा देख apo hoxhallar, por edhe policia qëndronte aty për ta parë këtë teatr. आम पुलिस की निगरानी में दहशतगर्दी का निशाना बनाकर पुलिस Në Indonezi, Ahmedianët u martirizuan në praninë e policisë में dhe të zyrtarëve të shtetit, अहमदियों को शहीद किया गया लेकिन por ईमान की हिफाजत करने वालों और Ahmedianët janë treguar të patundur जिस्म के para këtyre mizorive. पर जख्म खा लिया एक Morën plag në çdo pjesë të trupit të tyre, ज़ाया नहीं होने दिया por nuk e lanë besimin. बस चाहे ये पाकिस्तान का कानून हो या इंडोनेशिया का Kështu që या किसी भी और मुल्क का le të jetë ligji i pakistanez apo ai indonezian तो छीन सकता है ose i cili do vendi të jetë, उनकी वफाओं को ai mund të rëmbej jetën e ahmedianëve, मलेशिया में भी एक नए por besnikërinë e tyre kursesi jo. मलेशिया भी इस कानून के जरिए इस सफ में आ रहा है बल्कि Po dëgjohet që edhe Malezia po renditet në këto vende duke vënë një ligj kundër ये xhamatit. भी आजमा के देख लें लेकिन ये याद रखें कि जब खुदा की तकदीर अपना काम Le ta provojnë edhe ata, तो हिसाब por duhet të mbajnë në mend që kur caktimi i Zotit do të fillojë punën e tij, atëherë do të jetë shumë vështirë që të lajnë hesapet, बल्कि ये sepse atëherë asnjë hoxh e asnjë जो ligj nuk do të dalë përpara që t'i shpëtojë. करने की मजमूम कोशिश कर रहे हैं Madje मुजरमों के कटहरे में सबसे पहले खड़े këta të ashtu quajtur hoxhallar, të cilët po e njollosin statusin e rahmatul lil alamin, pra atë të mëshirës për tërë njerëzimin që është statusi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, कियों को dhe इस बात की फिक्र नहीं do të kërkohen ata do të kërkohen më së pari nga gjyqi i Zotit, उन्हीं की पता है ndërsa besimi i ahmedianëve do të shkëlqej me një madhështi të veçantë. लेकिन Pra ahmedianët nuk shqetësohen për këtë punë, sepse ne dimë që përfundimisht fitoria është e jona. Sakrificat japin edhe popujt të tjerë, por qëllimi i sakrificave të xhamatit është që të fitojmë pëlqimin e Zotit. ये जो Prandaj अहमदी दे रहे हैं sakrificat e xhamatit që kanë dhënë po japin edhe vazhdojnë të japin ahmedianët nuk janë të thjeshta. जैसा कि मैं Dhe siç ju tregova, në Pakistan po shkruhen ngjarjet më të llahtarshme të barbarizimit dhe mizorisë. हुकूमत के Edhe zyrtarët e shtetit कहते रहे përfshihen लेकिन रियासती कारिंदे në këto mizori ndaj ahmedianëve. अपनी ज़ेरे साया Pra gjithë ky terrorizëm दहशतगर्दी आज भी कर रहे हैं po zhvillohet nën kujdesin e qeverisë. गर्दी Edhe sot ahmedianët po qellohen. जुल्म और बर्बरियत का निशाना बना रही Ditët e fundit në Rabwa, है। गुज़श्ता दिनों रब्वा के policia e qytetit, पुलिस एहलकारों ने ndër të cilët ishte edhe komisari में शामिल थे edhe një tjetër oficer i rangut më të lartë, मुताबिक उसे बड़े mbajti për një muaj në paraburgim një ahmedian ton shumë të sinqert, pa asnjë arsye, एक माह के करीब बगैर dhe e quan në një vend të panjohur, edhe për 10 ditë और
treguan barbarinë e tyre mbi të. 8-10 दिन तक Si pasojë, शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, Ahmediani ynë i sinqert, इसके नतीजे में i cili quhet फिदाई अहमदी Abdul Kudusi, का नाम duke u treguar i pa lëkundur, सब्र और इस्तिकामत dha jetën e tij në rrugën e Zotit. और अजियत Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe te ai do të kthehemi. लिल्लाह व Ai e mori statusin e dëshmorit. उन्होंने तो ये शहादत का रुतबा पा लिया। Do t'ju tregoj gjërësisht si ka ndodhur kjo ngjarje. Në lagjen Nusretabad të qytetit Rabwa, नुसरताबाद के Ahmed Yusufi, i cili shiste pulla jashtë gjykatës, u qellua për vdekje gjatë natës së 5 tetorit. 4-5 अक्टूबर को दरमियानी रात को Policia kishte kapur njerëz të ndryshëm për hetime duke dëgjuar djalin माँ पर e të vrarit. मुख्तलिफ अहबाब को मुख्तलिफ औकात में Më pas, të gjithë ata policia i liroi duke shpallur të pafajshëm. इन तमाम अहबाब को जिनको पकड़ा गया था Pastaj, छोड़ दिया गया। djali i të vrarit, इस सिलसिले में pa asnjë dëshmi, dha edhe emrin e Master Abdul Kudus sahibit. साहब शहीद का नाम भी लिया गया। Prandaj, policia e kapi edhe atë. उन्हें भी Ai ishte president i xhamatit të lagjes Nusretabad. सदर जमात थे। Më 10 shkurt, policia e kapi Master sahibin मास्टर अब्दुल कुदूस në xhami kur ishte koha e faljes së akshamit. उनको इस केस में नामजद कर दिया बगैर किसी वजह के। Por policia nuk bëri asnjë proces verbal për kapjen e tij. 10 फरवरी को Antarët e xhamatit e pyeten, por zyrtarët e policisë thoshin, e dim se është i pafajshëm edhe do ta lirojmë së shpejti. पर्चा काटा जाता है, गिरफ्तारी डाली जाती है, वो नहीं डाली। Ata jepnin arsye të pakuptimta për kapjen e tij. पर पुलिस वालों ने यही कहा और मुसलसल यही कहते रहे कि ये भी बेगुनाह है, हम जानते हैं, बड़े अफसरान सब यही कहते रहे। Gjatë kësaj kohe, जल्दी मामला क्लियर हो जाएगा, बास मजबूरियां हैं ये më 17 mars, nga komisariati i Rabwas, policia e qoi Master sahibin, pra Master Abdul Kudus sahibin, në një vend të panjohur. किसी नामालूम जगह पर मुंतकिल कर दिया। Atëherë Master sahibi nuk dinte se ku e kishin quar. Vetëm pas 10 ditësh, më 26 mars, policia e solli Abdul Kudus sahibin përsëri në komisariat में वापस ले आई। dhe njoftoi një mik të tij në telefon që të vi e ta marrë njeriu e tij. जिस पर वो दोस्त वहाँ गए, Miku i tij kur shkoi për ta marrë Master sahibin, atëherë policia i kërkoi që të nënshkruante në një letër të bardhë. लेके जा रहा हूँ, और मास्टर साहब को उनके हवाले कर दिया। Abdul Kudus sahibin ja dorëzoi shokut të tij, अब्दुल कुदूस साहब की हालत ठीक नहीं थी। por gjendja e tij shëndetësore nuk ishte as pak e mirë. Ndaj, वहाँ से अस्पताल ले गए, ai menjëherë e çoi në spital, जहाँ ku morëm vesh që gjatë kësaj periudhe policia kishte ushtruar një dhunë të tmerrshme ndaj Abdul Kudus sahibit. में मास्टर साहब Dhe për këtë arsye ai ishte i përkeqësuar shumë. खराब हो गई। Ai vilte gjak, në jashtëqitje nxirte gjak, veshkat ju dëmtuan shumë. Abdul Kudus sahibi tregoi që natën e 17 marsit e quan nga komisariati në një vend të panjohur që ndodhe larg 5 orë udhëtimi nga Rabwa. अंदरूनी तौर पर इंतहाई शदीद चोट, E torturuan shumë, अंधेरे में उन्हें कुछ vazhdimisht i kërkonin që të jepte emrin e ndonjë përgjegjësi të xhamatit ज़्यादा लगता है, थोड़ा për të lidhur me vrasjen e ndodhur më parë. काम पर ले गए। बिल्कुल वीरान जगह थी। I thoshin, nëse do të na tregosh ndonjë emër, पुलिस वाले उन्हें do të të lirojmë ty dhe do ta kapim atë. किसी ओहदेदार का नाम बताओ तो इस कत्ल में मुलव्वस Janë përpjekur vazhdimisht që ai të nënshkruante në ndonjë letër. है, उसको पढ़ने गए और एक कागज पर दस्तखत Ata përmenden edhe emrat e sekretarëve të lartë të xhamatit, दारों में बाज नादरान के नाम की उन्होंने por Master Abdul Kudus sahibi nuk nënshkruaj në asnjë letër. लिखी। पुलिस वालों को कहना था Policët kur e lëndonin, ये जब thoshin, तशद्दुद करते थे, për herë të parë kemi kapur një përgjegjës të xhamatit. माती ओहदेदार हाथ लगाए,
dhe prap fillonin mizorinë e tyre ndaj tij. फिर इस दौरान में Gjatë gjithë kohës, ata gjithashtu përdorën fjalë shumë të rënda për Mesiun e premtuar alayhis salam के नाम लेकर dhe për kalifët e xhamatit. के खिलाफ भी शदीद बदजुबानी करते रहे। Për shkak të dhunës së ushtruar, gjendja shëndetësore e tij u përkeqësua shumë. बहुत खराब हो गई, Siç ju tregova, ai filloi të vilte gjak. जिस पर Pastaj policia e ndali dhunën dhe i dha edhe ilaçet. वगैरह दी Kur ai u përmirësua nga pak, e solli në komisariat dhe ja dorëzoi shokut të tij. और उसके दोस्त के वाले Master Abdul Qudus sahibi u shtrua në reanimacion në spitalin Fazli Umar. करके ICU Vazhdimisht i është dhënë gjak. I ishin pushuar të vjellat, por një ditë para se të ndronte jetë, pra më 29 mars, prap filloi të vilte gjak. एक दो रोज के वक्फे के बाद उल्टियां रुक गई थी इनकी, दोबारा Ishin dëmtuar shumë edhe mushkërit उनकी हालत ज्यादा बिगड़ गई। dhe për këtë arsye më 30 mars, pra gjuman e kaluar, जुमा को वो ai së pari humbi ndjenjat dhe pastaj e dha edhe jetën. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte transferuar edhe në spitalin Tahir Hart për dializë, डायलिसिस का प्रोग्राम था। por për shkak të dhunës së policisë ai kishte marrë dëmtime të rënda brenda trupit të tij. Dhe për këtë arsye dha jetën dhe mori statusin e dëshmorit. ये जानवर ना हो सके और शायद Me më shumë hollësi tregon kunati i tij, तफसील sepse ai kishte qëndruar pranë tij në spital. नस्पति ने Ai thot, लिखी है, वो कहते हैं më 17 mars ai u qua në një vend पुलिस को dhe u torturua के पास अस्पताल में në mënyrë më barbare. कि 17 मार्च को वहाँ एक जगह है Po tregoi të gjitha gjërat me shumë bindje, sepse Master Abdul Qudus sahibi vetë më tregoi. वहाँ ये Master sahibi më tregoi që policia përdori dhunë të ashpër ndaj tij. Më tregoi që edhe komisari ishte bashkëveprues i kësaj masakre të makabër. कि लिखते हैं सारी बात Atë e quan बड़े उसूल से nga që njoti अमजद बाजवा në një vend पैदल चल के पुलिस थाने से ये बाहर duke përshkuar edhe lumin, e quan në një vend të shkret dhe atje ishte një stacion policie तशद्दुद हुआ है। ku e burgosën Abdul Qudus sahibin. इतना तशद्दुद के खौफनाक था। Ai tha, kur e nxorën jashtë në obor, ये भी बताया कि ishin ulur në karige थानेदार komisari i Rabvas, komisari i zonës dhe DSP gjithashtu, पर ले गए, फिर pra një zyrtar policie që kështu titullohet në vendin pakistanes. Ata kishin një letër në dorë, जंगल गुलो ju drejtuan Master Abdul Qudus sahibit, और वहाँ जाके duke thënë se kjo është dëshmia jote dhe nënshkruaje këtu. कुछ देर बाद निकाला तो कुर्सी Dëshmia ishte kundër sekretarit दायरे की सूरत të punëve të brendshme të xhamatit. तफ्तीशी अफसर वहाँ का लोकल थानेदार और डीएसपी भी जो थे Master sahibi tha, कुर्सी में kjo dëshmi është e pavërtet, si mund ta nënshkruaj unë? उनके हाथ में एक कागज था कि ये तुम्हारा Në atë letër përmende që në vrasjen e ndodhur ishin përfshirë këta njerëz, filan person nga xhamati. Thoshin, pra policët i thoshin, do të lirojmë nëse do ta nënshkruash. इसमें ये Master sahibi refuzoi ta nënshkruante, duke thënë se kjo është gënjeshtër dhe nuk ka ndodhur kur. Atëherë, si mund ta nënshkruaj unë? अगर तुम ये कर दो दस्तखत तो हम Ai thot, ata më kërcenuan, duke thënë se do të shpëtosh nëse hedh vetë në nënshkrimin. Për ndryshe do të të detyrojmë me zor. फिर उन्होंने मुझे धमकियां Master sahibi tregoi, कि खुद दस्तखत कर दो तो बच जाओगे वरना हम तुम kur refuzova 2 herë, 2 policë më rrëzuan dhe filluan të më rrihnin barbarisht. खड़े हुए दो हटे कटे Pastaj vazhdimisht ushtruan dhunë mbi mua dhe më kërkonin ta plotësoja urdhrin e tyre. Ata më torturuan në mënyra të ndryshme. और मुख्तलिफ तरीके से तशद्दुद Më lidhen me litar, ये बाज लफ्ज़ इन्होंने vendosën një rul shumë i rënd mbi mua, लगाना या सरया लगाना रूला फेरना ये më zvarritën me litar
nuk më lanë të flija. ला के रोला फेरना जो है वो लकड़ी का एक रोलर होता है, वो बड़ा सारा और काफी वजनी, Sa herë fillonte të më zinte gjumi, më nxirrnin për jashta dhe më rrihnin. इसी तरह रस्सा बांध दिया, उसको रस्सा बांधे घसीटते Aty ishte një i burgosur tjetër, i cili ishte kreu i një bande të famshme, i cili pra ai ishte kriminal me emër. Policët kishin një lloj kamxhiku dhe na rrihnin me të. उसको कहते Nëse atë उसको अगर e rrihnin 5 herë, mua 25 herë. वो पुलिस का एक चित्र होता है चमड़े का एक बहुत सारा U sëmura një herë, के मारते हैं, më quan në një fshat afër कहते हैं मुझे dhe më dhanë ca injeksione dhe ilaçe. एक दफा तबीयत खराब हुई, Kur e mora veten, prap filluan dhunë ndaj meje. वहाँ ले गए, वहाँ से कुछ इंजेक्शन लगवाए, कुछ दवाइयाँ दी, Më shanin rënd. तबीयत Në të gjitha këto veprime ishin përfshirë komisar सब थानेदार वगैरह dhe policë të ndryshëm. गालियाँ भी निकालते रहे, Më thoshin, thirrë kryetarin tënd nga Londra, do të shohim se a mund të ta liroj apo jo. Thirr dikë nga rrëva që të shpëtojë. Pra kështu më thoshin, shanin njerëzit e xhamatit. Unë hidhrohesha shumë kur dëgjoja sharjet e tyre. Dhunën e duroja, por sharjet nuk po i duroja dot. तशद्दुद और जुल्म कभी नहीं मैंने Rallë herë më dhanë ushqim. Ishte një dhunë e tillë që kur nuk kam parë e as nuk kam dëgjuar. ताला मुझे तशद्दुद Nuk kisha fuqi ta duroja atë. Lutesha, o Zot, më mundso ta përballoj këtë dhunë. Dhe vetëm fal Zotit e arrita. Sekretari i Rabvas më shkruaj, मैं सदर e kam pyetur Master Abdul Qudus sahibin, कहा कि इतना përderisa ju kanë bërë kaq dhunë, atëherë besoje se ju kanë detyruar të shkruani diçka apo jo. Abdul Qudus sahibi më tha shumë emocionuar. Ata nuk arritën të shkruaja asnjë pikë në atë letër. ईमान को सलामत रखने Pra, kjo është और सच्चाई पर legjenda e atij që ruajti besimin dhe që ndroi i palëkundur në vërtetësi. ने जान दे दी, Ky vullnet hekurt dha jetën, por nuk dha besimin, nuk dha dëshmi të reme. बराबर करार दिया। Zoti इस अजीम शहीद edhe gënjeshtrën e quajti shirk. Pra, ndërmësimet e shumta që na dha ky dëshmor madhor është edhe ky, i cili është gjithashtu qëllimi i themelimit të xhamatit, që nuk duhet të shqetësohen edhe për jetën tonë, nuk duhet të shqetësohemi edhe për jetën tonë për të vendosur njëshmërinë e Zotit, sepse edhe gënjeshtra është barabartë me shirk që ne nuk duhet të bëjmë. भी निभाया और खूब निभाया। Dëshmori ynë e mbajti मरहूम premtimin e bejtit dhe mbajti në mënyrë të shkëlquar. स्टेटमेंट दे देते जैसा कि बताते रहे हैं, Nëse ai तो इसके për ta shpëtuar veten do të nënshkruante, मजमूई तौर पर भी बहुत खतरनाक। atëherë pasojat do të ishin shumë të rënda për xhamatin. मिर्जा गुलाम कादिर शहीद Policia बनाना चाहता atë do ta përdorte si një mjet për të kapur zyrtar të xhamatit. तंजीम ने बनाया था, लेकिन Shefat policie të rrethit tregohen të distancuar nga kjo dhunë. Pra nuk është larg që urdhrat të kenë ardhur nga lart pa kaluar nga shefat policie të rrethit. Në kohën e Ziaul Hakut, और अपनी मासूमियत जाहिर nëse ai diktator mund të merrte në telefon një komisar për çështjen e xhamatit, atëherë edhe tani është e mundshme. Këtu हम बाज़ दफ़ा हदायत देते रहते हैं, edhe qeveria e rrethit është kundër nesh. सबको थानेदार को Tani kur ne po përpiqemi të bëjmë padi kundër autoritarëve të policisë, hasim një presion të madh nga lart për të bërë kompromis. पुलिस अफसरान के खिलाफ पर्चे की हुकूमत Në Pakistan, edhe pse kriminalët janë në pushtet में बाला की तरफ dhe ne nuk shpresojmë drejtësi nga ata, por duke qenë brenda ligjit, xhamati do të përdorë të gjitha mjetet मुजरिम dhe është duke përdorur në fakt. वही साहिब इक़्तिदार भी हैं और इंसाफ की उम्मीद बज़ाहिर नहीं है, Pra, लेकिन nëse Master sahibi në nënshkruante ndonjë letër të tillë जमात तमाम ज़राए इस्तेमाल që और इंशाल्लाह करेगी। policia i kishte paraqitur, हाल ajo do të ishte shumë e rrezikshme për xhamatin, अपनी पसंद की किसी किस्म की sepse ishte पुलिस की पसंद çështje कर देते, çështja e vrasjes. बहुत खतरनाक हो Zyrtar të lartë të xhamatit do të kapeshin. मुकदमे में Zyrat qendrore të xhamatit do të मरकजी mbylleshin. गिरफ्तार करना था। Mund të dëmtonin
edhe mësimin paqësor të xhamatit, तालीम और कोशिशों को edhe në rangun ndërkombëtar. बदनाम करने की कोशिश हो सकती थी और भी बहुत सारी Dhe shumë gjëra tjera mund të bëheshin. जिनसे जमात को नुकसान पहुंचता। Pra ata ngritën një kurs duke përdorur një ahmedian shumë të sinqert. Mirë po Zoti e shpartalloi kursin e tyre përmes atij ahmediani, i cili edhe pse ishte shumë i butë nga natyra dhe që asnjë haber nuk kishte për të papritura të tilla. उसके जरिए से इनके मकर को तोड़ा। Ai qëndroi si një shkëmb i pathyeshëm para dhunës së tyre एक मजबूत चट्टान dhe nuk e la xhamatin të dëmtohe. Prandaj, o Kudus, ne të bëjmë selam, sepse ti pranove të fusje vetën në vështirësi të pa imagjinueshme, por shpëtove xhamatin të njëllose. अपने आप को Me jetën tënde, ti ke shpëtuar xhamatin nga një bela shumë e madhe. जमात की इज्जत पर हर्फ नहीं आने दिए। Prandaj, Master Abdul Kudusi nuk është një dëshmor i thjesht. Madje edhe ndër dëshmorët ai ka një status të lartë. बस Një ditë të gjithë do të largohen nga kjo botë e paqëndrueshme. Por fatlum është Master Abdul Kudus sahibi, për të cilin Zoti tha se do të mbetet i gjallë. होना है सबने, लेकिन खुशकिस्मत है Ai do të ushqehet me një ushqim i cili është shumë më i vlefshëm se sa ushqimet e kësaj bote. ने जिंदा कहा है और वो ऐसे रिस्क के पाने वाले बन Për गए qëllimin që ai dha jetën, जो दुनियावी रिस्कों से बहुत आला और है। Zoti jep इस जमात lajme të gëzueshme. Edhe ai sigurisht duhet të ketë marrë këto lajme të gëzueshme kur kaloi në botën tjetër. उसके बारे में Mësimet që në la dëshmori ne gjithmonë duhet të mbajmë mend. उस जहान में जाकर Pra, hasbunallahu wa ni'mal wakil. शहीद मर Domethënë, neve na mjafton Zoti dhe ai është mbështetësi më i mirë. याद रखना चाहिए। Pra, të mos e lëshojmë Zotin. अल्लाह हो व नेमल वकील। Këtë mesazh ai अच्छा कर सकते dha përmes jetës së tij. जैसे भी हालात गुजर जाएं अल्लाह ताला का Allahu thot, दामन न छोड़। gjë që Mesiu premtuar Islam në ka transmetuar, njerëzit e kësaj bote nuk mund t'ju dëmtojnë as pak nëse ju keni lidhje të fortë me qiellin, me Zotin. साहब ने भी इस तरह बयान फरमाया Këta कि दुनिया që na lëndojnë duke përdorur fjalë të rënda हमारा मजबूत ताल्लुक है। rreth Mesiu të premtuar Islam, ये लोग जो अपने na lëndojnë zemrat tona, मुस्लिम के मुतालिक do të vijë një ditë që çdo kush prej tyre do të jap llogari para Zotit. अजियतें देकर खुश होते हैं। एक दिन इंशाल्लाह आने वाला है Dëshmori unë la një mesazh për ahmedianët e Pakistanit, sidomos për ahmedianët e Rabwas, që zbatimi i ligjit është detyrë e çdo ahmediani. जो पाकिस्तान में रहने Por वाले हैं बिलअमूम ahmedianët और अहले रवा के लिए बिलखुसूस ये पैगाम nuk duhet të friksohen nga asnjë zyrtar i lartë i shtetit, sado i fortë, sado i madh të jetë ai. लेकिन किसी Edhe sado पुलिस एहलकार हो या अफसर हो खौफजदा होने की जरूरत नहीं। pra ne duhet të friksohemi vetëm nga një qenie, जो e cila është qenia e Zotit. एक अहमदी को अगर खौफ होना चाहिए तो सिर्फ एक हस्ती और वो खुदा ताला की जात। Autoritar të policisë पुलिस एहलकारों ushtrojnë dhunë कानून का एहतराम për ndaj njerëzve të pafajshëm. Para terroristëve ata nuk mund të bëjnë diçka, sepse ata vetë kanë frikë nga ata. जिसने तोड़ Ditët e fundit, një gazetar pakistanez më tha se ajo që është e veçantë te xhamati juaj është që çdo antar i xhamatit tuaj ka bërë një beslidhje, një bet në dorën tuaj. Pra ju jeni kaq të lidhur me njëri tjetrin. Atëherë pse nuk jepni ndonjë kontribut në përmirësimin e vendit, pra në përmirësimin e Pakistanit? ने अहद बैत किया Unë thash, और जो आप उन्हें कहें ne nuk mund të bëjmë pjesë të politikës हो जाते हैं aktuale të Pakistanit, के बदले में sepse politika e vendit sot në thot që ne duhet të deklarojmë që jemi jo musliman, सियासी निज़ाम vetëm atëherë ne mund të japim votën tonë. के कानून Këtë ne kur nuk mund të bëjmë. सियासत में आने Dhe e dyta është që ne të tregojmë fuqinë tonë në për rrugë
duke protestuar ose duke terrorizuar vendin. कभी नहीं करेंगे। Edhe këtë ne nuk mund të bëjmë. दूसरे सड़क पर अपनी ताकत का इजहार है, Sepse këtë mësim ne kemi marrë prej ये दहशतगर्दी है, imamit të kohës, नहीं करना, क्योंकि हम कानून के पाबंद लोग हैं। और यही हमने इस ज़माने के हादी को मानकर सीखा है, जो सही Pra- इस्लामी तालीम है, इससे भी हम दूर नहीं जा सकते। organet e shtetit në fakt janë duke mbështetur ata हुकूमती इदारे që janë terroristë, तो उनका edhe politikanët. जो शिद्दत पसंद है या उनसे डरते हैं जो शिद्दत पसंद हैं, जिनकी सड़क Për këtë arsye, ahmedianët janë të privuar edhe nga të drejtat e tyre themeltare. उन्हीं की सुनते हैं। तभी तो अहमदियों को उनके Në fakt është bejti महरूम किए जाते që kanë bërë ahmedianët pikrisht ai i cili हैं। मैंने उनको कहा कि जहाँ तक बैत का i ताल्लुक, ka mbajtur ahmedianët बैत ही तो है të duruar. जिसकी वजह से खामोशी से अहमदी अपनी जान माल की कुर्बानियां देते चले जा रहे हैं। Por do të vini kohë kur po këta njerëz do të detyrohen të nderojnë ahmedianët. इंशाल्लाह एक वक्त आएगा Zoti जब यही लोग अहमदियों की इज्जत mund të vënojë diçka, por nuk e harron. को आज हमें जुल्मों का निशाना बना Prandaj ne atij do t'i kërkojmë खुदा ताला ndihmë के यहाँ अंधेर नहीं, dhe do të durojmë, शायद do të presim. मोहलत उनको मिल जाए। बस सिर्फ खुदा ताला के आगे झुकें, उससे मदद तलब करें और अल्लाह ताला की गालिब तकदीर का इंतज़ार करें। Pra, në rastin e Abdul Kudusit, मामले में बाज़ पुलिस अफसरान ने neve në kanë premtuar autoritar të policisë që do të na japin drejtësi, por nga ana tjetër ata disa të tjerë po na bëjnë presion që ne të bëjmë kompromis. अगर नहीं तो फिर अभी तो ये कहा जाता है Pra, kjo është sjellja e tyre me ne. सरकारों ने किया है, लेकिन ये उन तक महदूद है और हुकूमत Tani, का या अफसरान nëse का ata कोई दखल नहीं nuk bëjnë drejtësi, कहने लगे। atëherë kjo do të thotë लेकिन अगर ये që e gjithë makineria e shtetit ishte përfshirë në këtë masakër. कि पूरी हुकूमती मशीनरी इस हुकूमत Edhe siç ju tregova, tek Zoti ynë और फिर जैसा कि मैंने कहा mund të ketë vonesë, por jo harresë. कि Dhe kështu që patjetër këta do të ndëshkohen. अंधेर नहीं और यकीनन ये लोग Ata nuk do të gjejnë sukses për të dëmtuar xhamatin dhe dëshirat e tyre nuk do të plotësohen kurrësi. हसरत और ख्वाहिश है। Xhamati inshallah do të përparojë si gjithmonë. जमात इंशाल्लाह ताला Rezultati është rezultati i sakrificave अहमदियत dhe i martirëve që xhamati musliman Ahmedia sot इन्हीं gjendet në 200 vende të botës. कुर्बानी करने Pra Ahmedianët pas çdo sakrifice duhet të jenë më të bindur që ajo na ofron drejt fitores. Sa më e madh të jetë sakrifica, aq më shpejt mund të shpresohet bekimi i Zotit. Duhet të mbani në mend premtimin e Zotit: जल्द अल्लाह "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Domethënë, वला ताहिनु mos përtoni, as mos u pikulloni, dhe ju do të jeni ngazhnimtar nëse do të jeni besimtar të vërtet. करो और तुम Pra, çdo sakrificë, çdo martirizim, अपने ईमानों की हिफाजत करना हमारा फर्ज है। në fakt janë mjetet për përparimin ton. हमारे ईमान में Dhe vetëm nëse ne do të tregojmë durimin edhe do të bëjmë lutje, atëherë do të shikojmë se si do të zbresin bekimet e Zotit. सब्र हिम्मत Disa më shkruajnë që duhet të bëjmë edhe diçka tjetër përveç durimit dhe lutjes. Por unë gjithmonë ju them के अलावा भी कुछ करना चाहिए। se vetëm këto janë armat tona, मैं पहले ही बता lutja dhe durimi. और हमेशा Nëse të gjithë ahmedianët do t'i përdorin këto armë ashtu siç duhet, atëherë do të shikoni se sa shpejt do të vi fitoria. Edhe tani, Zoti po na jep aq shumë më shumë se sa po sakrifikohem. अभी भी अल्लाह ताला Prandaj nuk ka vend që ne të pikullohemi दुआओं से apo të dëshpërohemi. हमारी कोशिशों और हमारी दुआओं से कहीं ज्यादा Edhe pse edhe armiku ka plane shumë të tërbuara, बस कोई वजह नहीं कि हम por Zoti na premton, दिल हों। mos u pikulloni. बज़ाहिर दुश्मन के भी खौफनाक मंसूबे हैं, लेकिन Inshallah do të zhduken planet e armiqve
e armikut dhe dëshirat e tij nuk do të plotësohen kurrë. हवा हो जाएंगे। Po, atyre do të shkurtohet toka që kundërshtojnë xhamatin. Dhe po ndodh kjo. आहिस्ता आहिस्ता कटते Të mirët nga ata और कट रहे हैं। do të hynë në xhamat. जमातें Çdo sakrificë pra neve na kujton që Zoti na kaloi nga një sprov për të kapërcyer një hap më para दिलानी चाहिए। drejt suksesit ton. अल्लाह ताला ने हम Ndërsa një sakrificë si ajo e Kudusit mundëson qindra hapa drejt suksesit. एक और छलांग लगवाई। हर Reagimi ynë nuk është as dëshpërimi ऐसी कुर्बानियां e as terrorizëm. तो सैकड़ों छलांगे लगवाई। Ne besojmë fuqimisht në premtimet që Zoti i bëri Mesiut të premtuar al-Islam. Madje ne i shikojmë se ato po përmbushen. ना शिद्दत पसंदी। Mesihut dhe xhamatit të tij, Zoti tha që të punojnë vetëm me durim dhe me lutje. बल्कि हम पूरा Pastaj, sipas premtimit, suksesi do të vijë vetvetiu. अल्लाह ताला ने Pra, kush mund të guxojë të na rrëmbej një fitore दुआ के साथ të cilën Zoti ka përcaktuar për ne? और फिर Ne duhet të lutemi që dobësitë tona, padurimi ynë जो हमारे से ose हमारी तकदीर diçka जिसका खुदा ताला ने फैसला कर ndonjë dobësi e jona të mos shkaktoj pengesë për të arritur suksesin. हमारे Edhe një gjë tjetër që duhet të mbani në mend, që xhamati ka kontribuar shumë në ndërtimin e shtetit pakistanez. Kështu që edhe sot कि जमात अहमदिया ने këtë vend mund ta shpëtojnë vetëm lutjet e ahmedianëve dhe po e shpëtojnë. तरक्की में भी और कुर्बानियां भी दी हैं। आज Ne nuk duhet të prishim sakrificat e të parëve tanë që kanë dhënë për këtë vend. जा सकती हैं। Pra, अपने बड़ों की कुर्बानी ka vetëm një ilaç dhe një mënyrë për të shpëtuar इन दुखों vendin ton, तकलीफों और शहादतों की वजह से जाया नहीं करेंगे। që ne duhet të lutemi më shumë se përpara. इन जुल्मों को खत्म करने का, Dhe sidomos ne duke qenë të shtypur, इस मुल्क को बचाने का të përndjekur, nëse ne do të përparojmë akoma më shumë në takva, edhe do të përdorim armën tonë të lutjes akoma më shumë, atëherë inshallah shumë shpejt do të shohim तवक्कुल, सबात कदम, दुआ pamjet e fitores. से पहले से बढ़कर Allahu na mundsoft që ne të bëhemi mjet për të asgjësuar पता के नज़ारे mizorinë nga Pakistani dhe nga vendet tjera muslimane. अल्लाह करे कि ऐसा ही Hazrat Mesiu premtuar Islam thot, और दूसरे इस्लामी ममालिक से दीन के नाम पर जुल्म और हर किस्म के जुल्म tërmetet vinë në xhamatet e reformatorëve që vinë prej Zotit. हज़रत मसीह Antarët e tyre hasin frikën e shkatërimit, hasin lloj-lloj vështirësirash. ज़लज़ले आते हैं, Ky është kuptimi i fjalës kudhiba, domethënë तरह तरह के खतरा u kundërshtuan ata. Por këto gjëra kanë edhe një dobi, दूसरे इन वाक़यात pasi sprovohen të fortit edhe të dobtit. Të dobtit shoqërojnë vetëm derisa gëzojnë rehati dhe ndahen kur shikojnë vështirësi. Edhe me mua, kështu është praktika e Zotit, që derisa nuk vjen ndonjë sprov, nuk shfaqet asnjë mrekulli. Është dashuria e Zotit ndaj robërve të tij, që ai i vën në sprov robërit të tij. Siç ai vetë thot, "Wa bashiri sabirina." Pra kthimi do të thot, në çdo sprov ata kthehen pas Zotit. Bekimet e Zotit marrin vetëm ata që tregohen të paluhatshëm. Ditët e gëzimit, edhe pse duken të bukura, por ato nuk kanë asnjë rezultat. Duke qëndruar në gëzime e në zbavitje, shkëputet lidhja me Zotin. Dashuria e Zotit është ajo që e fut në sprov robin dhe përmes asaj Zoti i shfaq madhështinë e robit të tij. Për shembull, mbreti Kisra nëse nuk do të kishte lëshuar urdhër arresti për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë si mund të shfaqej mrekullia prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që mbreti të njëjtën natë do të pësonte një vdekje të papritur? Ose nëse Mekasit nuk do të dëbonin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam nga Meka, atëherë ai si mund ta dëgjonte paralajmërimin e gëzueshëm Fatahna laka fathan mubina, domethënë të kemi dhënë fitore të hapur. Pra, çdo mrekulli kushtëzohet me sprov. Jeta zbavitëse dhe e neglizhuar nuk ka asnjë lidhje me Zotin. Nëse gjeni vetëm sukses pas suksesit, atëherë nuk mund të keni gjendjen e përvuajtjes dhe përulësisë para Zotit, kurse Zoti atë e pëlqen. Prandaj është shumë e nevojshme të vinë kohë të vështira.
Allahu na mundsoft të përparojmë në besim edhe të shikojmë fitore të mëdha në të ardhmen, edhe Allahu na pranoft sakrificat tona. Pas gjumas do të fal gjenazën e dëshmorit. Do t'i tregoj disa gjëra të jetës së dëshmorit. Babai i tij quhet Mia Mubarak Ahmed Sahib. Ata janë nga qyteti Sialkot. Stërgjyshi i tij Mia Ahmed Yar Sahib ishte sahabi Mesihut Premtuar Islam, pra kishte bërë bejt në dorën e Mesihut Premtuar Islam, edhe stërgjyshja ishte sahabe e Mesihut Premtuar Islam. Abdul Qudus Sahibi lindi në vitin 1968. Ishte edhe musi, pra kishte bërë vasiat, testamentin për një të dhjetën e të ardhurave të xhamatit. Ishte 43 vjeç kur ndroi jetë, kur u bë dëshmor. Me profesion ishte mësues. U martua në 97-ën me Rubina Sahiba, që ishte nga Gujranwala. Për 20 vite shërbeu si mësues në shkollën shtetërore në Rabwa, jepte mësim. Ishte shumë i përkushtuar, që siç tregojnë kolegët e tij, kur ishte i vogël, që nga klasa e 5 filloi të bënte punën e xhamatit. Shërbeu në poste të ndryshme në Khudamul Ahmadiyya, pra në organizatën e të rinjve. Ka qenë edhe Zaim Halqa, dhe më thënë kryetari i lagjës për të rinj. Ka qenë notar i shkëlqyer, dinte pra not shumë mirë. Para 2 vjet e gjysmë u zgjodh president i xhamatit të asaj lagje ku banonte. Sipas njerëzve të lagjës ishte shumë zemërbut. Çdo herë kur nëse dikush tregohe i ashpër, ai e merrte me buzëqeshje edhe kalonte pra këtë situatë me buzëqeshje. Gjithmonë tregohi i gatshëm për punët humanitare. Çdo herë kur ndoste ndonjë fatkeqësi në lumin qena, pra mbyte ndonjëri atje, atëherë pa bërë dallim se është Ahmedian apo jo, angazhohej në gjetjen e kufomës. Vetë edhe nuk pushonte derisa të mbaronte këtë punë. Ishte shumë i bindur ndaj xhamatit, ndaj zyrtarëve të xhamatit. Ka qenë sportist i shkëlqyer. Edhe me mua dha shërbime disa herë. Por një gjë që kam vënë re tek ai është ai kur nuk dëshironte të dilte përpara. Pra gjithmonë dëshironte të shërbente duke qenë mbrapa, duke sjell para të vegjlit. Edhe me bashkëshorten gjithmonë sille butësisht. Një ditë para se të ndronte jetë, fëmijët e tij u tha të tregohen të duruar dhe të lidhur me kalifatin dhe xhamatin. Në momentet e fundis, gruas së tij tha që të kujdese për fëmijët e tij. Edhe ne, pra njerëzit e Rabwas, duhet të premtojmë që të kujdesen për fëmijët e tij. Ai bëri një favor të madh xhamatit dhe ne nuk duhet të jemi mosmirënjohës. Hazuri thot, unë kam folur me nënën e tij në telefon. Ajo është edhe pse shumë e moshuar, por tregohe shumë e fortë. Edhe Zoti u falt durim të gjithëve, të gjithë farefisëve të tij. Babai i tij jeton në Holland, ndërsa nëna në Pakistan. Ai ka 4 djemë dhe një vajzë.
फेर में तनु याद आवागा, यानी उनको पहले कुछ अपने बारे में था और आखिरी लम्हात में भी यही नसीहतें की कि मेरी वालदा का ख्याल रखना, बच्चों का ख्याल रखना। तो ये Bashkëshortja e tij më shkroi një letër dhe më tha që shpesh burim thoshte se do të më kujtosh më vonë diçka të tillë. Pra ai kishte parandier që do të ndodhte një diçka e papritur në jetën e tij. उनकी वालदा से भी बूढ़ी हैं लेकिन बड़ी पुरानी और कोई वो नहीं था, बच्चों से भी बच्चे भी माशाल्लाह अपने गम के बजाय मेरा हाल पूछ रहे थे। Djali i madh, 14 vjeçar, अल्लाह ताला इन सबको सब्र की तौफीक Abdul Basit, 13 vjeç, और खुद इनका हाफिज व नासिर हो। edhe një tjetër 5 vjeç. Edhe vajza është 10 vjeçe. Zoti i mbrojt të gjithë. Unë do të fal namazin e gjenazës së tij në mungesë pas faljes së xumas inshallah. इसके अलावा एक बेटा है 14 साल अब्दुल सलाम जो 8वीं क्लास का तालिब इल्म है, अब्दुल बासित 13 साल का 7वीं क्लास में, अब्दुल वहाब 5 साल का पहली क्लास में और एक बेटी अतियातुल कुदूस है 10 साल की, चौथी में है। अल्लाह ताला इन सब बच्चों का भी हाफिज़ नासिर हो। अभी नमाज जुम्मा के बाद इंशाअल्लाह ताला इनका नमाज जनाजा गायब पढ़ाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.